Këto pamje nuk janë të ndonjë fshati të thellë malor, por i përkasin lagjes Beslidhja të qytetit të Lezhës. Grofat e mëdha me ujë gjatë dimrit, pluri në verë, si dhe mbeturinat në të gjitha anët janë panorama që të servir kjo zonë. Ndërtimeve shumë kashe që janë bërë vitet e fundit duke e bërë këtë vënd të populuar nga banorët, nuk i është përgjigjur bashkia e Lezhës me investime, duke i lënë këta banor në harres të plot. Pa nevoj për investime, edhe është lanë si në harres, me gjitha te, kjo lagje do djevet për parësi se lidhë me rrugë kryesore, dhe gjithmonë qyteti Lezhës nga një qytet i vjetër turistik, duhet bëj investime në gjitha lagjet. Se në qytetit, unë mënej që duhet kishte pas një komision për Lezhën e Lashtë. Lagjen, Beslidhja këto. Urdhoni shikjoni se jetojnë njerëzit edhe mos thoni se si janë smundja e puçrave në Lezhë, në rrezin e Lezhës. Kjo është mënyra më e keqe e prezantimit të një qyteti turistik si që është Lezhë, ndërsa qytetarët e kanë humbur shpresën se një ditë kjo situatë do të ndryshojë.